Mbështetja e supermarketeve të rinj është helpsore, pasi ata konsiderohen themelin në një ekonomi globale në lulëzim. Pavarësisht ideve mjaft të mira, të rinjt kanë nevojë për mbështetje për të krijuar një biznes që jo vetëm të rezistojë vitet e parë, por të kthehet në një supermarket të suksesshme. Unë jam Rzarta Gjeleshi dhe në podcastin Gjej Zërin Tënd, sot do flasim për vështirësitë e të rinjve në biznes, por mbi të gjitha do fokusohemi te ato modele që kanë arritur të tekalojnë këtë vështirësi. Ndaj jam sot me Ana Gjeqari, e cila ndryshe nga shumë të rinj ka arritur të ngrejë biznesin e saj, duke shfrytëzuar aftësitë artizanale. Ana, faleminderit që pranove ftesën. Fillimisht dua t'ju pyes, a është klima e biznesit sot e përshtatshme dhe që favorizon të rinjt? Kjo duke marrë në konsiderat eksperiencën tënde. Klima ka ndryshime nga më parë, vetë fakti që tani kemi një ministri të dedikuar sipërmarrjes, nismat, projektet e ndryshme që po zhvillon ajo, po e ndryshojnë disi klimën. Por mendoj që koha që po jetojmë, kriza ekonomike globale jep një stepje për ne sipërmarrësit e rinj. Do ishte ndryshe po të ishim në një kohë me një stabilitet ekonomik. Do ta kishim më të lehtë vendimarrjen për të nisur një biznes. Por të gjithë të rinjt mendoj që janë të vendosur për të krijuar diçka, mjafton që të jenë të vendosur në idenë e tyre dhe të kërkojnë sa më shumë për të realizuar dhe për të arritur atë ide. Dhe kjo ka qenë parimi dhe imi. Kuadri ligjor për startupet si po ndikon te ti dhe të rinjt e tjerë? Duhet të them mirë, pasi edhe pse unë personalisht kisha një mungesë totale informacioni, por thirrjet e ndryshme që ka bërë ministria janë një kontakt i drejtë për drejtë. Njërës prej tyre jam përgjigjur edhe unë, si thirrje që ajo ka bërë. Është një nismë shumë e mirë për sipërmarrësit e rinj, ndihm në fazën e parë, por ka edhe shumë punë për të bërë. Për shembull, kategorizimi i bizneseve do të ishte një gjë shumë e mirë. Në shumë vende europiane, për shembull, biznesi im artizanal ka një kategorizim ndryshe në fiskalizim. Gjithashtu edhe trajtimi në vitin e parë pa barë fiskale për bizneset e reja, në linç preket, por akoma në realitet nuk ndihet plotësisht. Shpesh hapja një biznesi në Shqipëri vjen si pasojë e problemeve në tregun e punës, pra mos gjeti në një vendi pune. Për ty, si lindi ideja? Çfarë të shtyu drejt këtij vendimi? Unë kisha kohë që dëshiroja të kisha një punë timen. Dëshira për të patur një punë me orare fleksibël më bëri që të shikoj mundësitë brenda vetes. Një punë që bëhet nga shtëpia apo kur je ti vetë drejtuesi i saj, për një grua është facilitet në mbarvajtjen familjare. Edhe kështu fillova të shija çfarë mund të bëja dhe mund të them që fillova të testoj idetë që më vinin në kokë derisa arrita tek ajo që mund ta zhvilloja. Kisha druajte në fillim që ta shpreja idenë derisa fillova të shija frytet e mia të para. Më parë, unë bëja punime handmade vetëm për relax dhe si ide biznesi testova kur bëra dhuratat e para. Dhe ato pëlqeheshin. Aty gjeta dhe mbështetjen dhe forcën për ta kthyer në biznes. Biznesit tënd po i shtohen çdo ditë ndjekës në rrjetet sociale dhe blerës. Por si ka qenë rrugtimi ju deri tani? Cilat janë vështirësitë me të cilat je përballur? Nuk mund të themi lehtë, pasi çdo fillim ka vështirësitë e veta. Kjo ka qenë hera e tretë që unë provoja një ide biznesi. Me dy të parat kisha dështuar. Dhe me këtë fillimet i pata fillsa filloi edhe pandemia dhe kuptoja në vështirësitë shtesë të periudhës që pati si ide biznesi. Gjithashtu testimi i tregut më ka kërkuar shumë kohë dhe ka pasur kosto për mua. Gjithashtu stabiliteti në gjetjen e materialeve, pasi 50% të materialeve unë i marr jashtë vendit dhe kjo ka qenë vështirësi më vete prej pandemisë. Edhe tani në post pandemi, me krizën ekonomike ku unë përfshihem në fashat e para të bizneseve që prekem, pasi produktet e mia quhen produkte luksi, në thonjë za qefi, gjëra të cilat njerëzit edhe mund të kursejnë. Gjithashtu edhe pse ka kaluar 2 vite, them se akoma jam në fillime dhe kam punë përpara për të konsoliduar si biznes. Duhet të krijoj një stabilitet vjetor në shitje dhe jo me sezone si operoj për momentin deri tani.
kërkesat dhe vlerësimet për produktet e Handmade tashmë në Shqipëri po rriten, edhe kjo më motivon më shumë për të ecur përpara. Për të gjithë të rinj që kanë ëndër të jenë të ardhmen të angazhuar në supermarje, çfarë do t'i rekomandoje? Të testojnë sa më shumë vete, nuk i diet asnjëherë nesërmja çfarë mund të na sjellë. Të jesh ti ai që merr vendimet për veten është shumë e bukur dhe çdo sfidë ka bukurinë e vetë, mendoj unë. Ta shohin në supermarjen e tyre si një beb, të kujdesen për të në çdo drejtim derisa ajo të rritet e të eci vetë dhe të bëhet krenaria e tyre. Si që thash dhe më përpara, çdo sfidë ka bukurinë e vetë, edhe kur humb fiton, sepse fiton eksperiencën e cila nuk mund të blihet apo nuk mund të gjesh në asnjë vend. Ana, shumë faleminderit që ishit në këtë podcast dhe shpresoj që modeli yt të shërbejë dhe të rinjve të tjerë për të ndjekur rrugën drejt suksesit. Faleminderit dhe ju dëgjues që na ndoqët dhe mos harroni të klikoni në kanalin e YouTube të All Green Center për të ndjekur ciklin e plot të podcasteve Gjej Zërin Tëndë.